Fundjava mbyllet me 2 viktima të tjera nga koronavirusi. Konfirmohen 74 raste. Në spital numri pacientëve arrin në 89. Kryeministri Rama bën apel personave të infektuar të mos e thyejnë karantinën, njerëzit duhet të ndjekin dojmos protokollet për të frenuar koronavirusin. Prokuroria mbledh fakte dhe dëshmi për rrugëtimin fetar të familjes Josifi në Tiranë. Dyshohet se nëna dhe 2 vajzat e flijuara kishin lidhje me disa sekte fetare. Arrestohen 3 trafikantë klandestinësh në Bogradec, po transportonin refugjatët nga lindja kundrejt pagesës prej 100 euro secili. Anglezët festojnë në mënyrën e tyre rikthimin në normalitet. Mira njerëz kalojnë natën në bare e pabe duke shpërfillur mbajtjen e maskave dhe distancimin fizik. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Filloj menjëherë me zhvillimet kryesore të ditës dhe sigurisht nga pandemia. Edhe kjo e diel ka shënuar fatkeqësisht një rritje të numrit të viktimave nga COVID-19. 2 pacientë që ndodheshin prej ditësh në terapi intensive humbën jetën në spital. Testimet ndërkohë zbuluan 74 raste të reja në disa qytete. Harta e të prekurve me COVID-19 zgjerohet sërish në disa qytete në rang vendi, me shpërthime në vatra të reja infeksioni. Nga 392 analizat të kryera në laboratorin e virologjisë, 74 raste u konfirmuan pozitiv. 22 raste në Tiranë, 12 në Kruj, nga 8 raste në Puk dhe Berat, 4 raste në Vlorë, nga 2 raste në Shkodër, Durrës, Kurbin, Kavaj, Kamës, Përmet, Malësi e Madhe, dhe nga një rast në Lushnjë, Mallakastër, Gjirokastër, Pogradec, Dibër dhe Kolonjë. 2 pacientë të tjerë, mbartës të koronavirusit, e kanë humbur betejën në 24 orët e fundit. 2 qytetarë nga Tirana, 67 dhe 69 vjeç, e kanë humbur betejën me sëmundjen me gjithë përpjekjet e mjekëve. Numri të hospitalizuarve që kanë nevojë për terapi intensive në infektiv ka pësuar rritja. Aktualisht janë 89 pacientë në spital, 11 prej të cilëve në gjendje të rëndë në terapi intensive, një prej tyre i intubuar. 1657 të infektuar e kanë fituar tashmë betejën me COVID-19, ndërsa 1160 të tjerë po luftojnë me të. Autoritetet theksojnë se mbajtja e maskës tashmë është domosdoshmëri për të shmangur rrezikun potencial nga infektimi. Betemi tek njëjti argument pasi kryeministri Rama u bëli sot apel shqiptarëve të respektojnë të gjitha masat shëndetësore kundër koronavirusit. Sipas tij, personat e infektuar nuk duhet ta thyejnë karantinën në asnjë rast, pasi policia disponon të gjithë informacionin e duhur për të prekurit. Kur të infektuarit dhe jetët e humbura raportojnë në numra disa herë më të lartë si gjatë periudhës kur i gjithë vendi ishte në karantinë, kryeministri Edi Rama bën thirrje për respektim të masave kundër përhapjes së virusit. Veçanërisht fokusi i kreut të qeverisë janë personat që pasi janë identifikuar si mbartës të virusit, të respektojnë periudhën 15 ditore të vetë izolimit. Askush, thot Edi Rama në videon e postuar në rrjetin e tij social, nuk duhet ta thyejë karantinën, pasi policia është i informuar për të gjitha rastet e të infektuarve. Madje uniformat blu do të vazhdojnë kontrollet e tyre, derë më derë siç duket edhe në këto pamje, nëse mbartësit e virusit nuk qëndrojnë të izoluar në banesat e tyre. Në momentin që mora vesh janë pozitive, unë kam njoftuar gjithë mbështetni. I njëjti kontroll do të ushtrohet edhe në përbiznese. Sërish kryeministri apelin e tij për përmbushje të rregullave mbrojtëse të vendosura nga Komiteti Teknik i Ekspertëve e përcjell përmes një video. Maskat e detyrueshme në shërbim, respektimi i distancave dhe higjiena janë elemente domosdoshëm për të zbatuar nga çdo subjekt. Ashtu si edhe në muajt e izolimit, kreu i qeverisë këmbëngull në ndëshkim të bizneseve që vënë në rrezik jetën e njerëzve. Gjop deri në mbyllje aktiviteti dhe ndjekje penale për çdo që thyen rregullat, duke rrezikuar shëndetin e qytetarëve. Me një numër të shtuar, Task Force, shkruan Edi Rama, do të jetë çdo ditë në terren për të gjurmuar çdo aktivitet që neglizhon rregullat dhe për të sensibilizuar qytetarët që të ruajnë higjienën personale. Hetuesit po mbledhin dëshmi mbi angazhimin fetar të familjes Josifi për të hedhur dritë mbi vetvrasjen e 2 fisht. Faktet e drejtanishme flasin për kontaktet e nënës dhe 2 vajzave të saj me grupe sektare, të cilat tashmë janë në verifikim.
Prokuroria e Tiranës dhe Policia e Shtetit janë fokusuar tek rrugtimi fetar i familjes Josifi, gjë që sipas hetuesve do të ndihmojë në zbardhjen e vetvrasjes tragjike të nënën e Bi. E ngjashme me skenarët e filmave të Hollywoodit, kjo ngjarje horrore pa dëgjuar ndonjëherë në Shqipëri ka bërë që të hetohen të gjitha lëvizjet e kësaj familjeje për të mësuar se kush fshihet pas predikimeve për vetflijimet. Familja Josifi ishte bashkuar më herët me dëshmitarët e Jehovait prej shumë vitesh. Kjo e pranuar nga familjarët e tyre, por ky sekt e hodhi poshtë duke thënë se nuk e njohin familjen Josifi. Më pas Zhaneta, Anisa dhe Blerta, mësohet se janë bashkuar në një sekt tjetër kishtar. Mendohet se ky grup përbëhej nga disa të huaj dhe shqiptar, por ende nuk dihet se çfarë predikonin. Prej muaj që ema bashkë me dy vajzat ishin izoluar totalisht duke mos pranuar asnjë person në banesë. Këtu mendohet se ato kanë filluar përgatitjet për aktin e rënd. Pritet që ditën e hënë prokuroria të jap detaje në lidhje me këtë ngjarje makabre. Dyshimet e prokurorisë janë lidhjet që mund të ketë patur familja Josifi me personat që predikojnë tek njerëzit aktet ekstreme. Grupi hetimor dhe ekspertiza theksojnë se prej disa muajsh, Anisa kishte ndëruar jetë nga mosngrënia dhe ishte mbajtur e vdekur nga Zhaneta dhe Blerta. Kur familjarët e kërkonin Anisën, ata thonin se nuk ka ardhur momenti për ta parë. Ndërkohë nënë e Bi mbështillnin trupin e Anisës me çarçaf dhe përpiqeshin ta mumifikonin për të pritur ringjalljen. Në të njëjta kushte me të bien ka ndruar jetë dhe Zhaneta, ndërsa Blerta arriti që të mbijetonte, ndërkohë është shtruar në spitalin psikiatrik në Tiranë. Edhe ndaj Blertës, prokuroria ka nisur hetimet për moskallëzim krimi. Shohim zhvillimet politike, takimet e Bashës u zhvendosën në Korçë dhe në Pogradec, ku ai bisedoi me tregtarë dhe fermerë të zonës atje. Kreu Demokrate i quajti situatën ekonomike shumë të vështirë, ndërsa premtoi ndryshime konkrete kur PD të vijë në pushtet. Për biznesin e vogël, plani ekonomik i Partisë Demokratike është lehtësimi nga taksat. Në takimet e zhvilluara në Kosh me disa prej sipërmarrësve të vegjël atje, kryedemokrati Lulzim Basha u garantoi se me ardhjen në pushtet qeveria e tij do të ndërmarrë reforma që synojnë nxjerrjen nga kriza të këtij sektori. Punët janë si mos më keq. Unë jam në një moshë 61 vjet, edhe jam drejt mbylljes të biznesit, duke ditur që prej 20 vjetësh që shesh me këtë biznes. Janë shtuar lista, kam filluar domethënë me pengje. Do të thënë lejmë pengje në dyqan. 140 milion lek e bosh do të kenë vetëm një taks, 0.5% e xhiros vjetore. Çdo taks tjetër lokale apo qendrore, çdo tatim tjetër, çdo lloj tjetër forme tarifimi do të zhduket. Do të ketë vetëm një taks dhe as një tarif, as një taks tjetër. Më herët kreu i opozitës pati takime me fermerët e Pogradecit. Për ta dy premtimet kryesore për të ulur koston e prodhimit të produkteve bujqësore ishin subvencionimi i drejtë dhe heqjen e taksës për naftën të vendosur nga qeveria e Edi Ramës. 100 milion euro në vit do të keni subvencione që do të jepen fermerit në bazë të prodhimit. Atë taksën që vuri Rama vit pas vitit 240 lekë për litër do ta heqim për të gjithë. 50 milion euro në vit, çdo vit do jenë për infrastrukturë. Për rrugë, aksesi si kjo, për ujësielsa. Pasi dëgjoi ankesat e fermerëve për pamundësinë e shitjes në treg të fidanëve apo frutaperimeve, pasi produkti i importit është disa herë më i lirë se i fshinjeve të tyre maqedonas, premtimi i tretë i Lulzim Bashës ishte për krijimin e tregjeve të lira dhe jo të kontrolluara nga vetëm disa persona. Një mandati i tretë të qeverisës është synimi i socialistëve që ndodhen në pushtet prej 7 vitesh. Ata po përgatiten për asamblen kombëtare që do të ketë në fokus zgjedhjet e ardhshme parlamentare, si dhe arritjen e objektivit që shpalli Rama të sigurojmë 800.000 vota. Nga Kongresi Socialistë dolur me një detyrë, kryetari Edi Rama u kërkon 800.000 vota për të dhënë rilindjes një mandat të tretë qeverisës. Motorët e vitit elektoral janë ndezur fillimisht me angazhimet e qeverisë për të financuar nga buxheti i shtetit apo me koncesion projekte të mëdha në infrastrukturë dhe energji, si ndërtimi i hidrocentralit të Skavicës, tunelit të Llogoras, rrugës Milot Fier dhe më pas me takimet në bazë. Paralelisht, socialistët po përgatiten edhe për mbledhjen e asamblesë kombëtare, me vëmendje të organizimit për zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme. Për hir të situatës pandemisë, neve në fakt patëm një periudhë mbyllje si të gjithë të tjerë, dhe kjo na bëri që të spostohet pak kalendari i detyrave që na la Kongresi 29 shkurt. Kemi në rifillim të gjithë problematikave dhe të gjithë çështjeve të cilat ne kemi për të zgjidhur në Partinë Socialiste, siç është edhe mbledhja e asamblesë kombëtare që mendojmë ta bëjmë gjatë muajit Korrik për ta konstituuar dhe për të zgjedhur dhe organet drejtuese, sekretariati i partisë, kryesia e Partisë Socialiste dhe sekretari i përgjithshëm. Me përzgjedhjen e organeve kryesore drejtuese, ndryshe nga Partia Demokratike që është në proces përzgjedhje të kandidatëve për deputet, për të votuar më pas nga antarësia me parimin një antar një vot,
Për socialistët, parësore pas asamblesë kombëtare është: Jemi duke përpiluar librin e rregullave të Partisë Socialiste, në bazë të cilët do të funksionojë e gjithë jeta e partisë, por edhe jeta parazgjedhore dhe zgjedhja e kandidatëve. Të gjithë këto dokumenta besoj do të aprovohen në Asamblenë Kombëtare. Pjesë e kësaj janë edhe procedurat dhe mënyrat se si ne do të ecim pasaj për zgjedhjen e kandidatëve. Hapim njerëzve tanë figurat sa më të mira dhe sa më përfaqësuese të mundshme. Do të lidhemi tani në Skype me politologun dhe analistin Afrim Krasniqi për të folur më shumë mbi zhvillimet e fundit politike. Përshëndetje zoti Krasniqi. Mbrëma. Zoti Krasniqi, pak ditë më parë ju keni dhënë opinionet tuaja në kuvend lidhur me propozimin e opozitës parlamentare për ndryshimin e kushtetutës. Bëhet fjalë për ndryshime që prekin sistemin zgjedhor në Shqipëri. Cilat janë opinionet tuaja lidhur me këtë çështje? Unë mendoj që sot ka një shumicë shqiptare që kërkojnë korrektimin e sistemit elektoral, për arsye se sistemi aktual nuk është përfaqësues dhe nuk është eficient. Ai sistemi i cili kryu në vitin 2008 nuk ka arritur dot na prodhoj një parlament më të mirë dhe tashmë në perceptimin e përgjithshëm niveli i besimit parlamentit ka marrë kotat më të ulta dhe në këto rrethanash është mirëpritur ndryshimi i sistemit zgjedhor. Nisme ardhur në parlament nuk e përmbush dot të qëllim për arsye sepse bëhet në kohën e Covidit, në situatë jashtëzakonshme dhe me një shpejtësi të madhe. Parlamenti kërkon për ta shqyrtuar për 30 ditë, praktik që nuk është në asnjë nga vendet demokratike, një ndryshim kushtetuese kërkon shumë më tepër kohë dhe shumë më tepër konsultime. Dhe nga ana tjetra, është e vlefshme kjo nismë, zoti Krasniqi, përveç argumenteve që u dhat në kohën kur Partia Socialiste është shprehur parimisht kundër më herët në lidhje me çështjen e sistemit apo listave të hapura e kështu me radhë. Nuk besoj që partitë kryesore politike kanë interes për ta ndryshuar sistemin aktual, sepse përmes sistemit aktual kryetarët e tyre kanë marrë fuqi shumë më të madhe dhe kontrollojnë tërësisht edhe partinë dhe kritiket e tyre në qeverisje apo në opozitë, nëse pavarësisht nga pozita ku ata janë. Kështu që tentativa e deputetëve të opozitës së re në parlament është pozitive në thelb, por nuk është e mjaftueshme për të na sjellë një reformim sistemit politik. Ta reformosh atë nuk mjafton të bërë disa dallime të vogla, por të reformosh mënyrën si funksionojnë partitë politike, si financohen ato, raportin e tyre me shtetin. Tre element që nuk i ka nisme e fundit kushtetuese. Dhe në thelb, çfarë e rregullojmë pikërisht këtë problematik që ju sapo përmendë, pra kriminalizimin e votës, blerjen e votave përpara se të vijë dita e votimit, administrimin e votës e kështu me radhë. Pra çfarë duhet ndodhë që këto probleme të marrin fund një herë mirë? Ndoshta do duhet që deputetët më shumë të investohen në nismë ligjore për reformimin e ligjit partive politike, për t'i bërë ato më llogaridhënëse përpara qytetarëve dhe më transparente. Publiku duhet di sipas nenit 9 Kushtetutës së Shqipërisë kush i financon partitë politike, sa para marrin, si harxojnë, si menaxhojnë ato, përse përdorin burime shtetërore në fushat elektorale dhe pse një individ man përgjegjësi nëse ka një antar të familjes të dënuar, kurse partitë politike që promovojnë individ dënuar në postet e larta nuk marrin asnjëherë përgjegjësi. Pse asnjë nga personat e prekur nga dekriminalizimi nuk është përjashtuar nga strukturat partijake. Reformimi i këtyre dy ligjeve, i ligjit të partive politike dhe i amendamenteve të veçanta të ligjit të dekriminalizimit, do të na jepte një rrethan krejt të re dhe një situatë krejt të re dhe për partitë politike. Megjithatë, marrëveshja e 5 qershorit, zoti Krasniqi, le të themi të vërtetën, ka prekur disa nga këto çështje që ju përmendët pak më përpara dhe me sa duket i ka vënë diçka në rrugën e zgjidhjes, apo jo? Marrëveshja e shprehur tashmë në kodin zgjedhor ka disa risi, për shembull ka rritur masat e dënimit penal për raste të shkeljeve, por ne në Shqipëri nuk kemi një rast publik dhe nuk ka më praktika tilla si dikur që një individ del në rrugë jep para dhe për të marrë votën e tjerë. Sot këto aktivitete bëhen në mënyrë informale dhe të padukshme jashtë kamrave. Bëhen përmes ndikimit publik, përmes atyre që quhen oligarkë të ri, përmes atyre që quhen të fortë të zonës, përmes mekanizmave të tjerë të cilat kodi zgjedhor nuk i zgjidh dot. Edhe në aspektin e financimit, kodi zgjedhor nuk ka sjellë në reformim për sa kohë që gjithçka ka besuar strukturës së re KQZ-s, e cila pavarësisht se rikompozohet, zgjidhet po prej partive. Do thotë ato caktojnë gjyqtarin, rregullat e lojës, financimin. Po? Jo, doja thoya që nga krau tjetër është shteti ai i cili le të themi ka dorën kryesore në financimin e partive tashmë. Kjo është më e sigurt në një farë mënyrë. Është rritur në fushat elektorale, është rritur 3 herë më shumë. Financimi shtetëror mund të duket gjë pozitive nëse vërtet nuk marrin para nga privatët, por nga ana tjetër i dashur, kur e shikojmë sot Shqipëria një vend kaq i varfër dhe të rritet 3%, 3 herë më shumë, 300%. Kotat e financimit partive politike është luks i madh, kur partitë nuk e kemi demokratike. Dhe nuk është një garanci që partitë do jenë më transparente, do jenë më të ndershme dhe do na prodhojnë më shumë demokraci se sa sot. Dhe një pyetje të fundit zoti Krasniqi, shkurtimisht ju lutem.
Kodi elektoral i riu, pra produkti i marrëveshjes, është tashmë në parlament, por nuk ka një datë për miratimin e tij. Koha ndërkohë kalon. Në qoftë se vonohet miratimi i tij, a mund të rrezikohet identifikimi elektronik, për cilin u bë dhe shumë betejë fort nga opozita? Për shkak kohës së kampionit. Unë mendoj që do miratohet edhe brenda këtij sezoni qeshja është që po përdoret si një presion politik të palëve ndaj njëra tjetrës, duke përdorur deri diku dhe opozitën e re. Por palët janë të detyruar ata miratojnë për sa kohë që Departamenti Amerikan i Shtetit, Brukseli dhe Parisi dhe Berlini e kanë përshëndetur dhe gjithë presin vetëm votën formale për të hyrë në fuqi. Zoti Krasniqi, shumë faleminderit për komentet dhe analizën tuaj në edicionin tonë të lajmeve. Faleminderit. Është kënaqësi. Faleminderit. Shohim zhvillimet të tjera nga aktualiteti. As pandemia dhe as shtimi i kontrolleve kufitare nuk e kanë ulur fluksin e migrantëve nga lindja që përdorin Shqipërinë si kalim tranzit drejt perëndimit. Orët e fundit u arrestuan 3 persona në Pogradec që po transportonin emigrantët me makinat e tyre kundrejt pagesës 100 euro për person. Arrestuar 3 persona pasi tentuan të transportonin në mënyrë të paligjshme 14 emigrantë kundrejt një shume prej 100 euro secilit. Qëllimi i emigrantëve ishte të kalonin ilegalisht kufirin me destinacion në vendet e Bashkimit Evropian. Sipas policisë, në operacionin Perimetri, u goditën 2 raste të trafikimit të klandestinëve, ku në pranga përfunduan 2 të rinj. Ata u arrestuan në flagrancë në vendin e quajtur Lumi i Vërdovës në Pogradec, duke transportuar me makina në drejtim të Tiranës 5 emigrantë të paligjshëm. Gjithashtu në Pogradec u arrestua dhe 27 vjeçar nga Kruja, pasi në mjetin e tij po transportonte 9 emigrantë drejt Tiranës, të cilëve kundrejt shpërblimit prej 100 euro secilit, ju kishte premtuar kalimin drejt vendeve të BE-s. Policia prej kohësh ka nisur aksionet për të parandaluar kalimin ilegal të kufirit nga klandestinët. Para pak ditësh, po ky operacion arrestoi 5 persona dhe shpalli në kërkimje tjetër, pasi u kapën duke transportuar 17 klandestin ilegal. Ndërkohë, në Pogradec u arrestua një 32 vjeçar, i cili në furgonin e tij kishte 13 të huaj që do i transportonte nga kufiri drejt Tiranës. Aksionet janë zhvilluar edhe në qarqet e tjera, ku në Tiranë u kap një 48 vjeçar i cili tentoi që të kalonte ilegalisht disa emigrantë jashtë kufirit. Edhe pse në kushte pandemia asgjë nuk e ka ndaluar fluksin e emigrantëve klandestin. Numri tyre, kryesisht nga Siria, Afganistani, Maroku, Egjipti, Libia e të tjerë, të cilët zbarkojnë në Shqipëri me qëllim kalimin drejt vendeve perëndimore, është rritur ndjeshëm. Pika më e nxehtë është kufiri me Greqinë dhe më pas rrugtimi i tyre nis drejt malit të Zi. Duke parë fluksin e madh, 3000 refugjat në 6 muajt e fundit, Ministria e Brendshme ka hapur një tjetër pikë pritse për emigrantët në Ersek. Megjithatë, Komisioni i Sigurisë pritet që të miratojë një projekt ligj të ri i cili pritet të kufizojë ndjeshëm fluksin e emigrantëve. Në këtë draft do ta shpërsohen masat për dhënien e statusit të azilit, ku do ta përfitojnë vetëm ata shtetas që vijnë nga vendet me rrezik të lartë, ndërkohë të gjithë ata që synojnë azilin ekonomik nuk do të pranohen në Republikën e Shqipërisë. Radhë të gjata kilometrike janë krijuar pas ditën e kësaj të dielën në aksin Llogara Orikum deri në Vlorë. Moti i paqëndrueshëm detyroi pushuesit që të largohen nga vendet bregdetare më herët se zakonisht, duke shkaktuar kështu probleme të shumta në qarkullimin e mjeteve. Qytetarët u bllokuan për më se 4 orë, ndërkohë që policia është detyruar të ndërhyjë. Ndërkohë stukit dhe rreshtit kanë krijuar probleme edhe në qytete të ndryshme të vendit. Këto pamje flasin për problemet e krijuara në qytetin e Beratit për shkak të bllokimit të kanalizimeve nga rreshtit. Kosovarët nuk e kanë braktisur plazhin e Durrësit, ndonse këtë vit numri i vizitorëve është më i ulët krahasuar me sezonet e tjera. Pushuesit janë të kënaqur me hapësirat publike, por disa shërbime ende mungojnë. Nisja e sezonit turistik e gjen Durrësin bregdetar me pak pushues. Pjesa më e madhe prej tyre janë kosovar, të cilët preferojnë të frekuentojnë këtë plazh vetëm gjatë fundjavave. Ndërkohë shtimi i sipërfaqeve të plazheve publike duket se ka qenë i kërkuar prej kohësh nga vizitorët. Jemi të kënaqur edhe ne me plazh kështu publik, sepse sezonit i kemi çik frikë në të drejtën. Në çdo drejtim ka pasërti, edhe plazh publik ka, edhe privat ka. Çik pasërtia këto bashkiat punojnë më shumë me këto punonjësit e plazhit, pastrimit. Ka ndryshim më pastër, më në rregull. Por pushuesit nga Kosova shprehin se çmimet e çadrave janë rritur dhe nuk justifikohen në këtë periudhë. Çadrat janë shtrejta, bardhje kanë qenë çadrat 200 lek, dje 300 sot 500. Katastrofa. Këto është më shtrejt, po nuk e kam shikuar për një ditë dy.
Pjesa e plazhit të madh në sektorin Hekurudha dhe Iliria përballet edhe me problemin e mungesës së parkingjeve. Shpeshherë banorët rezident bllokojnë vendet e parkimit me hekura duke penguar kështu hapësirat publike për vizitorët e tjerë. Kryeministri i Kosovës Avdullah Hoti shpalli sot masat e reja kundër koronavirusit, ato përfshin kufizimin e lëvizjeve në disa zona, në një kohë kur orët e fundit u shënuan edhe 4 viktima. Qeveria e Kosovës ka vendosur të kthejë masat e izolimit në disa qytete ku numri të infektuarve me koronavirus mbetet i lartë. Vendimin e njoftoi vetë kryeministri i Kosovës Avdullah Hoti gjatë konferencës për shtyp pas takimit me drejtuesit e institucioneve shëndetësore. Në qytetet ku ka numër të madh të infektuarve, duke fillu nga sonte, në Prishtinë, në Prizren, në Ferizaj dhe në Vushtri, do të kufizojmë komplet lëvizjen e qytetarëve nga ora 21 deri në orën 5 në mëngjes. Mbyllën të gjitha lokalet e gastronomisë nga ora 21 deri në orën 5 në mëngjes. Hoti njoftoi gjithashtu se për shkak të fluksit të lartë të pacientëve të shtruar në klinikën infektive, do të kujdeset që të krijohen kapacitetet e mjaftueshme për të përballuar situatën. Do të merremi me krijimin e kapaciteteve për testim virologjik. Brenda javës do të licencojmë institucionet private shëndetësore për të kryer teste virologjike. Do të fillojnë procedurat urgjente për të ble edhe 100.000 teste shtesë. Do të kujdesemi që të krijojmë kapacitete shtesë me shtretër dhe me pajisje. Masat e reja vijnë pas rritjes së numrit të viktimave dhe të infektuarve me COVID-19 në 2 ditët e fundit në Kosovë. Ka përfunduar procesi i votimit për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare në Kroaci. Partia e kryeministrit Andrej Plenković, Bashkimi Demokratik Kroat, shpreson një tjetër mandat, ndërkohë që garon përballë rivalit kryesor të aleancës Rinisja, e udhëhequr nga Davor Bernardić, nga Partia Social-Demokratike. Megjithatë, sondazhet tregojnë se 2 partitë do të fitojnë më pak se çarekun e votave, çka do të thotë se fituesi i zgjedhjeve duhet të krijojë koalicion që të arrijë numrin prej 76 deputetësh në parlamentin me 151 vende. Por në këto zgjedhje, ndryshe nga herët e kaluara, procesi i votimit u zhvillua duke respektuar masat e distancimit social dhe higjienës për shkak të pandemisë së koronavirusit. Shumë të rinj në Shqipëri po angazhohen edhe në sportet jo tradicionale. Taekwondo-ja për shembull është një nga disiplinat që po zhvillohet prej 25 vitesh tashmë. Sportistët kanë shfaqur një përgatitje të lartë, madje edhe kanë fituar çmime të ndryshme. Taekwondo është një sport olimpik modern që duket se po zhvillohet me ritme të shpejta dhe në Shqipëri. Ky është Juir Docani, fituesi medaljes së arit në kampionatin ballkanik, duke përfaqësuar kështu ngjyrat kuqezi në mënyrën më të mirë. Edhe në këtë kohë pandemie, 21 vjeçaren e gjejmë në palestër, ku stërvitet çdo ditë së bashku me trajneren e tij për të ruajtur formën sportive. Pandemia ka qenë një periudhë shumë e vështirë, jo vetëm për sportistët, por për gjithë njerëzit në përgjithësi. Por si sportist aktiv që jam, periudhën e karantinës nuk e kam shfrytzuar duke ndejt, por kam bërë stërvitje individuale, duke marrë dhe këshilla nga trajnerja për llojet e ushtrimeve çfarë duhet punoja. Juir do i ka të qarta objektivat e tij për të ardhmen, ndërsa tregon se edhe në këtë sport vështirësitë e shkaktuara nga koronavirus nuk kanë munguar. Për një sportist që të bëj 2 ose 3 muaj pushim komplet, domethënë është shumë e vështirë, pasi është shumë e vështirë të rikuperosh veten dhe të marrësh formën e mëparshme, por që mendoj se me stërvitjen që kam bërë jam në parametra të mirë fizik. Objektivat e mia për të ardhmen janë shumë të mëdha. Unë shpresoj shumë për një kualifikim drejt Tokyo 2020. Në Shqipëri, taekwondo-ja ka hyrë për herë të parë në tetor të vitit 1995 dhe sportistët kanë përfaqësuar Shqipërinë në disa aktivitete ndërkombëtare. Me lajmet qendrore, faleminderit dhe miru takofshim.